Meritor Mekeqi ishte i ftuar në një emision televiziv, teksa shënon një muaj nga përfundimi i Big Brother VIP, ku ai ishte finalist. Meritoni ka deklaruar se nuk ka pasur kontakt me asnjë banor tjetër, me sa duket as me Romeon. Unë kam lëshuar ujin, tha Meritoni, duke justifikuar se nuk kam pasur kohë për ta, nuk kam fare numrin e Jurit. Më tregon të drejtën, ja kam lëshuar ujin, nuk kam pasur kohë për askënd. Gjithashtu kujtojmë se në një moment të bisedës me Bora Zemani, Meritoni ka zgjedhur të ironizojë Donald Veshën, një tjetër personazh të njohur në skenën e showbizit shqiptar. E kaloi Donaldi pas në disa intervista që ishte i mërzitur, ka pyetur Mekeqi. E megjithatë Bora Zemani, prezantuesi dhe partneri i Donaldit, nuk kanë nguruar të reagojnë ndaj kësaj pyetje. Të kështë marmalli më duket për Donaldin sa doli e pe në televizion, ka thënë Bora. Kjo përplasje verbale vjen në vijim të komenteve të mëparshme Donaldin në lidhje me një debat të ashpër që ka ndodhur në Big Brother VIP 3. Kujtojmë se debati i përfshiu Romeo Meritoni dhe Liami, ku u bë edhe një sulm ndaj dhe familjarëve të saj nga jashtë, pas ka ardhur koha e burrave Onjere Sotrima. Mirë që për këtë djalin e kanë maci në bark, por për familjen e këtij pasi kanë këta trima. Kë quajnë këta burra një lojë të fortë me përmendje njerëzish nga jashtë dhe me ngacmime të vajzës që kanë në krah, kjo na qen nga trimëria o trima. Ishte shpërur vesha në një postim.